Shkojmë shojmë se si po ecën ky proces në Korçë, do kem në lidhje të drejt për drejt të gazetarin ton Gjencil Shkëmbi. Gjencil, përshëndetje, si po shkon procesi në Korçë? Përshëndetje Esmeralda, në fakt deri më tani nuk ka asnjë lloj problematike në gjithë qarkun e Korçës për sa i përket votimeve në procesin e primareve. Le të themi që është numri i votimeve është i kënaqshëm, mbi 500 antar ka votuar në Korçë, ndërkohë që Devolli absolutisht është bastioni i djathtë ndër vite, mban numrin më të lartë të votuesve, mbi 800 votues. Jezi, për të folur më konkretisht për sa i përket procesit primareve, kam të ftuar profesoren Ledina Alloli, ma lejo të ta bëj këtë lloj forme në ironi, e paracaktuara për të fituar degën e Partisë Demokratike të Korçës, si pas të njëjtë kandidates, bashkë kandidates tuaj, zonjës Entela Dvorani. E dua një përgjigje. Kënaqësi që jemi bashkë, unë nuk mund të them e paracaktuar, sepse them që kjo garë ka pasur një proces i cili është zhvilluar mbi bazë të gjitha udhëzimeve të Partisë Demokratike, që do të thotë pjesëmarrës në të janë të gjithë demokratët, janë të gjithë simpatizantët, e veçanta i këtij procesi ishte që simpatizantët do të ishin pjesë e votimeve në këtë garë, çka do të thotë që ata janë regjistruar dhe sigurisht kanë marrë edhe miratimin e kryetarëve të grup seksioneve për të bërë pjesë e listave të simpatizantëve. Sigurisht që unë kam kaq vite kontribut në politik, që 16 vjeçe aderoj në Partinë Demokratike, pa lëvizur asnjë moment dhe mendoj që kjo është një garë, është një sfidë e cila në një farë mënyre do të nxjerr një fitus. Fitusi që do dalë sigurisht do të vinë nga votat e demokratëve dhe nuk mund të ketë paracaktim. Sot deri tani në këto momente janë 500 e ca demokratë që po votojmë. Si mund të themi që është një garë e paracaktuar kur ato do të votojnë, gjithçka do të jetë transparente, kështu që unë mendoj që janë demokratët ata të cilët do të vendosin se cila do të jetë kandidatura më e mirë, ajo e cila do t'i përfaqësoj ata për të dalë fitues në ato zgjedhje të 14 majit, ku e ardhmja, besimi për të fituar, për të sjellë ndryshimin duhet të jetë gjëja më e rëndësishme për ne të gjithë në këtë moment. Profesore, ju jeni pedagoge ndaj edhe ju shkon në diplomacia, por pa diplomaci Entela Dvorani tha se zonja Ledina Alloli ka marrë studentët duke i kthyer në simpatizantë të Partisë Demokratike. E meritoni përgjigje? Asnjëherë nuk kam gatruar pjesën politike me pjesën profesionale. Por unë do doja shumë që ky proces në vetvete të kishte shumë të rinj votues, nëse kjo do të ishte gjë shumë e mirë, por asnjëherë nuk ushtroj pjesën e profesionit tim për ta bërë pjesë të partisë. Të rinj të cilët janë sot anëtar apo simpatizantë të Partisë Demokratike, janë ata që vinë dhe votojnë me vullnetin dhe dëshirën e tyre. Se ky ngërç brenda PD-s së Korçës, ishit bashk, hollot foto në fillim kur u zyrtarizuat bashk tre kandidatët. Sot jeni apo nuk jeni bashk? Unë mendoj që gara ka dhe problematikat e veta, sigurisht është sfidë për çdo individ, por unë mendoj që ne jemi bashk, ne ishim bashk. Bashk realisht apo diplomatik? Dhe do të jemi bashk sërish. Vazhdoni të jeni bashk edhe pse jemi bashk, se do të jemi bashk për të mirën e demokratëve. E mira e demokratëve, deri më tani si paraqiten le të themi numri i votimeve është i kënaqshëm në krahasim normalisht edhe me proceset e tjera të votimeve. Shiko, deri tani unë them që procesi po ecën mirë, ka pjesëmarrje dhe interes të demokratëve dhe këtu gjej rastin edhe një herë për t'ju bërë thirrje të gjithë demokratëve që të vinë, të dalin, të votojnë. Vota sot është vot për të ardhmen tonë, për të ardhmen e familjeve tona, për të ardhmen e fëmijëve tan. Profesore, do fitoni? Këtë do ta tregoj vota e demokratëve. Shpresoj shumë që gjithë të vitë kontribut. Sot i finalizoj me një fitore. Gjithsesi, asnjëherë nuk them që do të jem unë fituesja, sepse votë, atë çfarë rezultati që do dal vetëm nga numërimi dhe nga vota e demokratëve. Shpresoj që ata të vlerësojnë njeriun më të mirë, më të duhurin, që në 14 maj do t'i përfaqësoj atë në një garë dinjitoze për bashkinë e Korçës. Po e ripërsëris në një garë përballë Sotiraq Filos, por të tre mua nuk më duket se jeni bashkë. Ne jemi bashkë, unë do t'i qëndroj asaj, ne kemi qënë bashkë, jemi bashkë dhe do t'jemi sërish bashkë. Sepse mendoj që përveç interesit vetjak, mbi të gjithë ne prevalon interesit demokratëve që mezi presin ndryshimin. Profesore, shumë faleminderit. Falenderoj. Esmeralda është profesoria Ledina Alloli, e cila dha këtë deklaratë, në qoftë se ka pyetje absolutisht nga studio, jini të hapur. Jo, nuk kam pyetje, juroj suksese, por dua të vazhdojmë pak bisedën bashkë, kur janë publikuar listat, çfarë ka ndodhur, çfarë ka ndodhur me listat, duke parë edhe ato reagime që ka pasur, janë publikuar ato, kur i kanë marrë vesh kandidatët se sa është numri i votuesve, listën e simpatizantëve, se në qytetet vogla dhe njihen të gjithë.
Në fakt, listat e publikuar për para 2 ditve, ndaj në fakt, le themi, zonja Entel, avokatja Entel Advorani, e cila është pjesë e kandidaturës në procesin e primareve në degën e Partisë Demokratike të Korçës, ka patur kohë për të reaguar, në fakt ka reaguar në eshtje duke mos dhënë, le të themi, formularët e simpatizantëve të saj, ashtu siç e kërkonte edhe rregulloria, ndërkohë që për mediat ka folur pikërisht dhe ekskluzivisht për Euronews Albania. Deri në këtë moment, në fakt ka qenë edhe vetë zonja Ledina Alloli, e cila absolutisht mund thuhet se është më e avantazhuara për shkak të edhe numrit edhe viteve të mëdha që ka në brenda Partisë Demokratike të Korçës, ka qenë kandidate për deputete, po ashtu ka marrë pjesë edhe në protestat ka qenë deputet e parlamentit ndjes, ka qenë deput në vitet 2006 deri në emtutje, ndërkohë që shifrat e reja sapo kanë ardhur. Në fakt deri në këtë moment në Korçë është rritur janë rritur numrat, ka shkuar deri mbi 700 votues deri në këtë moment. Kampion ban përsëri Devolli me mbi 1000 votues, Maliqi 700 votues, edhe në Maliqi është një numër i kënaqshëm duke krahasuar kështu me zgjedhjet e kaluara në Pogradec 500 votues, ndërkohë që më falë, në Kolonjë janë 300 votues. Absolutisht që duhet thënë që interesi është i lartë, nuk është i ulët në gjithë qarkun e Korçës, përsa i përket personave të cilët kanë ndonjë në procesin e primareve, përveç Korçës, edhe Arben Miza, ish kryetari i degës Devollit, një nga aktivistët dhe themeluesit e Partisë Demokratike, ku pikërisht dega e Partisë Demokratike Devollit ka marrë rezultatet më të larta, kur ai ka qenë kryetar i saj në Devoll, ka dhënë dorëheqjen nga procesi i primareve. Ai shpreh në fakt se ka marrë këtë zgjedhje. Ndërkohë që kandidatët kanë kohë që kanë dalë, e kupton? Edhe duket pak çudi që sot në ditën që do votohet, jo, të tërhiqet. Unë e kuptoj, por si që pat edhe më parë diplomacia brënda Partisë Demokratike, edhe pse punët mirë me diplomatët nuk i kanë, diplomacia është rritur, vetë ish kryetari Partisë Demokratike dhe Devollit Arben Miza, është prehur se kjo zgjedhje ka ardhur pikërisht ditën e sotme për t'i dhënë një mesazh votuesve, por edhe drejtuesve të vjetër të Partisë Demokratike. Nuk e kam e berishën më tepër se çfarë kam me kryetarin aktual, pak në këtë unë marr mbi shpatulla për ta thënë se duhet të hapet rruga, e duhet të lihet, duhet u lihet rruga, duhet u lihet hapësirë edhe aktivistëve të tjerë të Partisë Demokratike, cilët më parë nuk kanë patur mundësi. Ai ka argumentuar se pikërisht nga tre kandidatura, dy zonja të cilat kandidojnë në Partinë Demokratike të Devollit këtë proces primare shkanë qenë aktivistet forta gjatë kohës kur ai ka qenë kryetari i Partisë Demokratike të Devollit e ka dashur fakt për të shprehur edhe mbështetjen e tij, por për treguar në formë simbolike se ka ardhur momenti për të hapur rrugë edhe zërave dhe emrave të rinj brenda Partisë Demokratike. Ndërkohë që këto emrat e këtyre zonjave, zotrinjve kanë kohë që janë bërë publike apo jo? Unë pyeta, përgjigje nuk mora, përgjigje mora atë çka si për përmenda, por absolutisht, jo, nuk është faji gazetarëve në rast se dikush e cila me të drejtë duhet u jepet zëri brenda në media, e sidomos në Euronews Albania, dele thotë se një kandidat tjetër ka marrë student për t'i kthyer në simpatizant të Partisë Demokratike. Më herët u tha se simpatizant të Partisë Socialiste kanë veshur lëkurën e simpatizantëve të Partisë Demokratike. Një tjetër kandidat i cili Karol, duam apo ne nuk duam, ka qenë për më tepër se 8 vite kryetari i Partisë Demokratike të Devollit, shprehet se largohet nga gara pikërisht ditën e garës, e nga ana tjetër një pushtet, një bashki minoritare që nuk ka asnjë kandidat, e një tjetër bastion tërësisht i majtë, siç është Bashkia e Kolonjës, me vetëm një kandidat, siç është zoti Edhem Lumani, ku deri në këtë moment nga 900 votues kanë votuar 300 të mundshëm. Është një votim formal, ndaj absolutisht që kjo është ajo që ka pasqyrohet nga vetë Partia Demokratike. E kuptoj. Mirë, Xhensil, faleminderit për këtë informacion që përcove në studio.